Të shtunën e emisionin Familia Jon do të flasim për bullizmin me psikologën Ibe Linda Halili. Bullizmi është një sjellje që ka karakteristika negative me qëllim të dëmtimit të tjerëve. Në pjesën e dy do të flasim për filmin dokumentar Edukimi i Hershëm me Florie Bajokun. Ideja është që ne me sensibilizu pikëspori familjen, pikëspori prend, so është i rëndësishëm teatri për fëmijët. Autoria Donjeta Ahmetaj do të na flasë më shumë për librin e saj, Udhëtim për ty. Një tjetër talent prezantojmë tek rubrika Magjikët e Vegjël. Nuk mungojnë as rubrika tona të regullta. Takohemi të shtunën, në ora 17, në Kanal 10. Familia jonë mundësohet nga Fabrika e mobileve Graniti, Natura Terapi dhe Qumshtoria Vita.